Shenjat e para të shtatzënisë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Për disa nga femrat këto simptoma janë të njohura, pasi ato kanë lindur më parë, por për disa simptoma të tilla nuk asociojnë në asgjë, deri atëherë kur e kuptojnë që nuk janë vetëm edhe atë në vizitë të ginekologu. Në disa raste një lajm i tillë është realizimi një ëndre, në disa të tjera është diçka fatale. Për të mos e kuptuar vonë nëse jeni shtatzën, sigurohuni që në organizmin tuaj nuk i keni vërejtur këto ndryshime. Të vjella. Turbulim. Shije e metal në gojën tuaj. Therje e gjinve. Ndryshimi për masave të gjinve, zmadhim. Dhembje në stomak. Lodhje. Kapsullat. Urinimi i shpeshtë. Ullje e dëshirës për kafe ose ushime të yndyrshme. Disa femra kanë gjakderdhje të cilën e ngatërojnë shumë shpesh me menstruacione. Kur duhet të bëni testin? Testet që zakonisht i përdorim në shtëpi mund t'i përdorim që nga dita e parë e vonesës së ciklit menstrual. Përdorimi i tyre është i thjeshtë. Ju urinoni në një gotë plastike, vendosni shkopin nga plastika në gotë, shkopi ndryshon ngjyrën në kontakt me hormonet që gjenden në urinë. Ju thjesht duhet t'i lexoni mirë dhe t'u përmbaheni udhëzimeve që gjenden brenda në paketimin e testit dhe të pritni për rezultatet. Nëse jeni skeptike në saktësinë e këtyre testeve, duhet të vizitoni ginekologun, edhe pse ato janë shumë të sakta, nëse ju jeni përmbajtur udhëzimeve. Është e rëndësishme që këto teste të blihen në barnatore. Mos harroni. Nuk është turp të blini teste të tilla, të kujdesesh për veten është më e rëndësishme se mendimi i të tjerëve për ju.